Krenar Ali Mehmeti nuk do të jetë më trajneri i Elbasanit që prej humbjes së djeshme në Kupën e Shqipërisë. Lajmi është konfirmuar nga shefi i klubit Artim Kovaçi. Ka qenë një dorëheqje e Krenarit që neve nuk e kemi mjekpritur. Megjithatë, unë do ta falenderoj nga zemra për iniciativën civile që ai mori, pavarësisht nga rezultatet që ne u ndeshkuam ndeshje me Tiranën. Skuadrën do ta drejtojë deri në fund të sezonit zëvendës trajneri Ilirian Filja. Krenar Ali Mehmeti ishte një nga të mbijetuarit e kampionatit shqiptar. Ish futbolisti i famshëm i Tiranës e drejtoi Elbasanin për 26 javë me 11 fitore, 9 barazime dhe 6 humbje. Tashmë të palëvizur nga posti i tyre kanë mbetur vetëm Hasan Lika i Partizanit dhe Gugash Magani i Shkumbinit.